Që e kum pas vjedh një herë babës tem komplet kuletën, sikur e pat marrë vllavi jem rrogën sonte, nesër ishte bajram, ja dha vllavi jem paret, rrogën komplet. Edhe, mu më rreh mësusi në shkollë, më deshin do libra, do fletore, kallabllek, s'kishmi libra, s'kishmi fletore, se na bleke. Edhe të bë plane, thash, hajt, t'ja vjedh kuletën babës teme, të blej mos të më rreh mësusi. Edhe, kur ra tu me flet, por jo kishe me njenë të fleta, se pengoj baba em e zunë gjumi, po krrat, krrr, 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 e, të qova me kadale, zzz, kuletën ja nxerra pi xhepit, edhe e msheha, e msheha kuletën. Kur të nesit, se baba em u falë kerametlia, çohet baba em satin 5, me shku me falë sabahin, në xhami. Mirë pa gjithmonë hike në kafe te Fari Rrushi pike çaj aty. Edhe shkon me falë sabahin dhe bajram që ka pas më bon. Kur del, falet sabahi, falet bajrami, shkon te Faria me pi çaj. Pi çaj aty, pi, dikura, dorën xhep, t'i paguj çajat, kur këshyr, kuleta sa. O Fari bre vlla, po e pas në harru thot kuletën në shpi, thot, po t'i bi ma vonë. Nese, Faria ka pas besim. Edhe, kur vjen te shpia, këshyr, kuleta sa, lyp në tonë, lyp këton sa. Ka të lujt baba em, kur erdh vllavi em. Pi kallzon vllait tem, thot, qështu, qështu më ka hup kuleta, do mu tranu. Vllavi em e pa që s'e puna mirë. O babë, tha po, mos e ban bre marak, Çka ki më bo marak, tha, në kofshin kanë tonat, që i kom fitu me njerëz të punu në fabrikë cimentare, tha gjinën. Po në qoftë se janë kanë haram, kur mos e gjeqi. I dha vullnet pak babës tem. Po bajram e shka bojmë, hiç tha, s'kem shka bojmë, tha, kryesorja tha na s'un hallakatmi. Unë e pengoj e pashi do me lujt baba, thash o babë, thash, që diku, tha, shka ki o babë, tha më kish hup kuleta. Qysh mër të ka hup kuleta, thash, pa e di thash venin ka e konë, qysh e konë. A, po unë jam konë që kënej me mledh dru, me këshirë në dru, e qështu, thash, hajde dalmi bashkë këshirë me kuletën e kisha në xhep. Edhe unë e pa e si përpara e plak, 7, 8 vjet, 80 i ka pas që atëherë me gjyzlik si dërbia, unë përpara e përmas, unë pe këshiri, atë më këshiri, frjon e gjyta kuletën që atje, unë nala pe këshiri. Thash, bab, o që e që të zi, kur ja nisi me ra. Elhamdulillah, la ilaha illallah, zoti ma po, që e shë njeri drejt si hup kuletën për të më. Kuletën, e në atë kohë mi dha 100 bonka, 100 bonka mi dha. Edhe fitova une. Hamlja vjedha kuletën, edhe ja ktheva edhe më dha pare, se mos mos m'ja pas dhonë, mos më kish dhon pare. Shkova bleva fletore, një 3 4, një dy libra, edhe une pshtova pi mësozve, edhe babën tem ja dhash kuletën apet, kështu që do me thonë njeri pi skomës edhe vjell, tama ti ban pi skomës.